Rruga Mallamani në brendësitë e fshatit Trush në njësinë administrative Bërdic vjen të jetë në gjendje të rënduar për shkak të amortizimit. Banorët thonë se në këtë rrugë me gjatësi rreth 400 metër nuk është bërë asnjë investim prej rreth 30 vitesh, ndërsa shtojnë se vetëm mënyrë për të lëvizur në ditët kur ka rreshe janë çizmet dhe automjetet, pasi segmenti bëhet i pakalueshëm. Kjo nuk është kap ndorë kur. Shteti asnjëherë nuk ka ndonjë për këtë rrugë me bëj shtrema një diçka ripare me hape kanalesh. Atë kërkojmë për shtetit. Një ndërhyjme në këtë rrugë. Sa më dalë ka lagje si njerëzit deri në sot. Kur bjen shi këtu nuk ka lahet, bëhet e pakalueshme. Pit me shku shkollë, kush në krah, kush në për lagje, rrugash në rrugë tjera, bllokohet komplet. Ja 3-4 herë janë bë matje e punë prallash, po nuk ka vënë kush dorën ta. Vetëm sa na kanë bërë me blet çyngat e mi vë çyngat i to. Asnjë gjë tjetër s'kan bë. Për zotin ja ku ashtu se kanë ashtu në fillim demokracisë vetë kanë ashtu me karroca, me zitora, me gjona kena marrë material atje në për stalla e shtruito, është si karakush më apo ja. Qysh në demokraci domethënë është këtë gjendje. Kur bjen shi, problem me lviz? Problem se veç me po kur del me makinë, se dal me atë makinën e punës, me të dhimbë makina me qitë, se me kanë makina e nësës. Makinën e punës me atë është nalë pak dalë me dhe, se me makinë vogël e me t'i bloku një atë. Rreth 30 familje që jetojnë në këtë zonë përballen thuajse çdo vit në stinën e rreshjeve. Me këtë situatë, banorëve shpeshherë u është premtuar se rruga tyre do rekonstruktohet, por asgjë nuk është bërë dhe gjithçka ka mbetur në kuadrin e premtimeve.